Kur shkon në Prishtinë me kerr, nuk shek si lëkirësh më, po shek asin e ma luksuze, ma treja. Kur e pyet nai kën, çfarë kirre ki, e me thonë që e kam një BMW 2002, aty më duket shumë për mu lavdru, se ma kësi kirre nuk shek më. Familje ka fillu pej meje, kjo dëshia në kirre klasike ka fillu pej meje, realisht edhe kjo qysh pej moshës 7 vjeqare 8, pikrisht në BMW, edhe pse këtë lloj të BMW, së është mas do kohë e kom kuptu edhe vetë që kur fillon me vizatu, e kom vizatu zakonisht fytyrën e BMW-s, ku është, na i thujna mustecit, ku është kjo, edhe dy dritat. Edhe mas do kohë mandej e kom pa që këtë pasionin e kjerëve, së të mos të BMW-a është pikrisht për qasaj kohë. Edhe mas i kom jetu në Londër, kur kom ikë atje, mundësit financiore atër kanë qenë me ble, mas i kom hinë punë edhe kom vazhdu me jetën atje, atje në Londër e kom ble këtë BMW, kështu që tash i ka 23 vjetë që e kom. Si është, në fakt, si është tregu me BMW në Londër, me qenë se është kërë Gjermanë? Po shive, BMW-ja ka të shkojsh ka BMW. Në është edhe një shprejhje që na apasionus të BMW, së që i thujmë që shpia pa BMW nuk është shpi. Kështu që BMW-ja zakonisht është një kërë që për mëndaj preferuat për një grupë njerëzish, ta qëj se kemi loje ndryshme të makinave. Së në mos, për BMW-ja zakonisht është identifiku me tinejgjerat them, mëse personat që në pak ma sportiv. Nina të regon pak më te për kusht binde me qenë kështu pasionante e veturave të vjetra, babi, apo gjyshi, apo edhe dikush tjetër? E po, mu mas shumë ti nuk më ka bindë naj kush, po vetë më ka ranë qef, kësi lejkirësh, se për që kom qenë e vogël, kër i ka ngro babi, kër shkëshim gjerë vikende, shumë ka pëlqy, më ka pëlqy gjithë shka për të, më ka pëlqy në gjyra, më ka pëlqy më deri, gjithë shka për këtë kërë më ka dukë me vëgjan për e kërëve tjera, sëpse kër shkën në Prishtinë me kërë, nuk shek si lejkirësh më, po shek asin e ma luksuze, ma treja, e më pëlqen që kështë ma i vëgjan sa kërë tjera, sëpse kur e pyet nai kën, çfarë kirre ki, e me thonë që e kam një BMW 2002, aty më duket shumë për mu lavdru, se ma kësi kirre nuk shem ma, aty më duket edhe shumë pëlqen. Kejtë sanë për tonë pëlqen edhe shumë shpresoj që kur të rritna, e kur të ma ljen e kirrit, nështë ta e marë, edhe kur të shkej edhe në Londër, nëse shkej për me mësu e marë, aty e bëj për me ngro gjithë ditë. Se pjesën e thejemi e timonit ishte në nënën tjetër, pra i përshtatet pikrisht regulave të Londrës. Për qëta e bënë vetë veçantë këtu në Kosovë, disa raste më kanë pyetë pse nuk pe e këthen kënina. Nuk është problem u bëja, po është puna që e ka veçantin e vetë. Edhe është kërë që është prodhu për tregët Londrës. Edhe qëllimi i kjereve klasike është më këthy në originin edhe vitit kër është prodhu. Tash më varsisht se për çka e përdur, ose qefet e njerëve, përzo shambu të e mblin një kërë dhe e modifikon si mbas qefeve tua. Tash kjo në gjyrën fabrikisht e ka të kuqe. Unë e kom kombinu me të zez, jo përshka këtë në gjyrës që kemi në kuqezi, po përshka këse Alpina, është një model që BMW-a ka prodhu, e ka të portokalt edhe të zez, edhe synimi jemi është me këthy në Alpina, që është modeli i BMW-s në gara që ka pas, dhe më tonë modifikime në motor, në ndru shpejtësive, e shumë gjona tjera, edhe synimi jam ka qenë natë të ngrej natë drejtim, kështu që hajnë ka pa punë mune. Kojnë dhe hapsirë për përmirësime. Pa tjetë, pa tjetë. Kjerët e vjetra këtë punë e kanë, dhe se e regullon një prishë tjetra, e regullon këtë prishë tjetra, edhe konstant lypin, se me thonë është si një thmi vogël që lypë punë. Tregom pak edhe për eksperiencen gjatë vozitjes. Cili është ai dallimi, se valon të e di edhe dallimi, sepse ke edhe një vetur tjetër të përdeqme, për nevojat e përdeqme, pra nuk është që e merë edhe dal tash në qëtetë, si që edhe e ruan me shumë qefë edhe tash me fanatizëm nga vitin e vetë, po dallimi mes eksperiencës për me vozit një vetur old-timer me një vetur moderne. Për mu, old-timerat apo makinat e vjetra është që nuk kanë, dhe më thonë, shumë pak kanë elektrikën gjitha mekanike, dhe gjitha levizje rrugës të evrejnë ato, edhe thjeshtë e një vetën ma komodën ato. Nuk e di, është një ndjenë që nuk mëjmë ta përshku, po thjeshtë është qefi, edhe sa herë hypën të një vetën pak ma të lirë.
Në familje si me thonë se në tash në kjerën e përditëshëm, zakonisht e përdoj me shkum pun, mi ma fëmit për shkollës, mi dërgune për qerëtë, është automjet pune. Kjo është makinë qefi.